Jemi kthyer duke folur për temën e martesave. Lam pikërisht aty po flisnim për çështjen e suksesit të martesave të ditëve të sotme apo trendit të divorceve aktualisht. Faktikisht shohim në aspektin e krizës, duke lidhur edhe me diskutimin e mëparshme, ajo që unë shikoj, ajo që vë re aktualisht çfarë vendos në realitetin e çiftit në krizë, është fakti që niset me idenë e një lloj simetrie, me një lloj barazie gjinore, por përfundon në realitet në një asimetri totale. Gjë që jo gjithmonë shihet nëpërmjet dhunës fizike, dhe ne këtë e shikojmë sigurisht në ndarjet apo në situatat makabre apo tragjike që na ndodhin. Shpesh herë dhuna më e përsëritur dhe më e padukshme është ajo psikologjike. Ajo është ajo e presionit mashkullor, sidomos në ato persona dhe në ato familje ku të dy janë të arsimuar, të dy janë me një punë shumë të rëndësishme, me një status të lartë social, por që në mënyrë të fshehur, ai kërkon në një lloj forme të njëjtën figurë femërore që ka parë tek nëna e tij, pra në gjeneratën më përpara. Dhe ajo që ndodh konkretisht është që këto gjëra nuk komunikohen, por kalojnë nëpërmjet sjelljeve dhe nëpërmjet mënyrave të fshehura. Gjë që kur pastaj me kalimin e kohës, pra flasim me marrëdhënie të gjata, kur kalon ajo periudha e të rënit në dashuri, që fiziologjikisht ato 3 vitet e para, ne i përkufizojmë me përafërsisht 2 vite e gjysmë, 3 vite e gjysmë maksimumi, ajo që ndodh është ai diziluzioni ose iluzioni të parit partnerin në një këndvështrim totalisht pozitiv bie. Pse bie? Sepse është dhe periudha kur ne fillojmë dhe bashkëjetesën, fillojmë dhe të imagjinojmë dhe të hipotizojmë një familje, ndodh edhe një lloj kristalizimi i aspektit edhe të punës. E kështu që ajo që na ndodh është të përballemi me një realitet kaq shumë, le të themi, kaq shumë të thoj diçka për të krizat e martesës, sepse duhet jemi të vërtetë dhe s'duhet jemi hipokrit në raport me publikun. Absolutisht unë mendoj që nuk ka martesë, nuk ka problemet e saj, këto tërmetet e martesës. Vetëm hipokritët, puritanët, komunistët, kalvinistët, ata thoshin që martesa ime ka qenë e shkëlqyer edhe ne s'kemi pasur kur problemet. Tani kjo do të thotë të gënjesh. Ne kemi probleme me vetën, profesore, jo më në marrëdhënie me një person tjetër kushdo qoftë ai. Edhe aq më tepër sot, që martesa përveç se është një bashkëjetesë, pastaj kthehet dhe në rivalitet, kthehet në garë. Martesat e mira janë ato që jo s'ka pasur asnjë krizë. Po sigurisht, menaxhimi i marrëdhënie, këtë dua të theksoj. Te krizat, për shembull, teoria thotë që janë 3 kriza ekzistenciale të martesës, 7, 14 dhe 21. Më kalon një, unë e kam thënë gjithmonë, unë i kam kaluar krizat se kam 40 vjetë, që i kam kaluar këto, me gjithë nuk i kam pasur në mënyrë suksesive krizat, po ama ka pasur problemet e saj. Këtu është problemi që si mund t'i menaxhojmë, sepse to krizat do vinë duke ushtuar. Unë mendoj që një pjesë e divorcit vjen për shkak. Kjo ka të bëjë edhe me mungesën e besimit të partnerit, në rastin konkret kur kontrollon bashkëshortën, kur përpiqet të imponojë bashkëshortës. Gjë që bën martesave themele shumë të tronditura. Patjetër, kjo ka të bëjë me mungesën e besimit. Në qoftë se ti në martesë do ish me ndjenjë që ti do ta kontrollosh, e para njerë parimisht e këtë gabuar, që e ke marti, që ke marti që duhet ta kontrollosh, që ke marti që duhet ta sakto, që këtu ka mbaruar kjo punë, pra ti pas këtë drejt në kontrollit, domethënë ti ke marrë një vasale, një seks të dytë, e cila duhet t'ia caktosh se si duhet të sillet. Kjo martesë nuk funksionon. Vetëm një skllave mund ta pranoj. Po e lëm këtë gjë. Un kam problemin e rindezjes së martesës në shoqërinë shqiptare. Ju e dini, edhe bota ka konflikte, pse atje nuk kanë perëndim, sa të duash kanë. Gjelozi, rivalitet e tjere tjere. Por ata e rindezin martesën, kurse ne e shkatërrojmë. Ka disa statistika që unë duaja, do vazhdojmë me zotin Gzim duke komentuar, po vetëm ta lexojmë për parantezë. Jemi referuar statistikave të Insatit të vitit 2018, ato janë si thua më të saktat deri tani lidhje me këtë temë, këtë çështje. Në vitin 2018, për çdo 1000 persona që jetojnë në Shqipëri, u lidhën 8.1 martesa. Së bashku me martesat që janë lidhur nga shqiptarët e Kosovës, të gjitha bashkë pra thyejnë në rekordin në Europë dhe rajon për numrin më të lartë të martesave. Shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës. Sipas Eurostat, në Kosovë u lidhën 9.6 martesa për 1000 banor, thuajse 2 martesave që janë lidhur në të gjithë Bashkimin Evropian. Eurostat raporton se në vitin 2018 kishte 4.4 martesa për 1000 banor. Këto, me sa kuptoj unë, merren vetëm në statistikat e martesave, po këtu duhet kemi parasysh të bashkëjetesat. Kemi dëshirë për të martuar. Po duhet kemi parasysh dëshirë të mirë për të martuar. Po e bën një përpjekje bëhet, pastaj sa funksionojnë. Duhet kemi parasysh edhe bashkëjetesat e gjata. 35% e bashkëjetesave nuk kthehen në martesë.
Po duhet të diskutojmë edhe pjesën e bashkëtesës, të cilat nisën për të prirur për të finalizuar me një martesë, por që kur partnerët njohin mirë njëri tjetrin, patjetër kuptojnë që dhe unë nuk jam pro divorcit, patjetër jam kundra divorcit, por unë mendoj që në momentin që një marrëdhënie bëhet posesive, nëse pra nuk i them shoqërisë dhe nuk i them të rinjve që... Pra nuk e them në fillim fjalën e fundit, do të thotë. Jo, do të them që divorci nuk është diçka e mirë dhe nuk mund ta them, por në momentin që një marrëdhënie bëhet posesive, pse s'është e mirë nëse një martesë nuk funksionon? Bëhet e padushme, këtë po them eksaktësisht. Nëse një marrëdhënie, atëherë këtu kemi pastaj edhe fëmijë të cilët rriten me dhunë psikologjike, pastaj kemi pasojat të cilat ne nuk duhet kurrësi që t'i përcjellim tek fëmijët, por zgjidhja pastaj pasi nuk funksionon, patjetër që zgjidhja. Dhe për kuriozitetin tuaj sërish i referohemi statistikave në Shqipëri, brenda në Shqipëri këtë herë, qarku me numrin më të lartë të martesave për gjatë vitit 2018 pas ka qenë Lezhë. Martesat ishin më të larta se mesatarja e vendit edhe në qarkun e Beratit, ku në 2018 kishte 9.9 martesa për 1.000 banor, ndjekur nga Dibra me 9.4 martesa, Fieri me 8.8 martesa, i shohim ndërkohë në ekran, Elbasani me 8.5 martesa, Durrësi me 8.4. Nga ana tjetër, qarku me numrin më të ulët të martesave në raport me popullsinë është Korça. Në Korçë u lidhen vetëm 6.5 martesa për çdo 1.000 banor që jetojnë atje. Edhe pse është qarku me numrin më të ulët në vend, sërish numri martesave në Korçë është më i lartë se mesatarja e Bashkimit Evropian, pra, në totalin e vet. Po, kjo është e vërtet që numri në tërësi numri martesave, shiko, fakti që popullsia po plaket, një nga arsyet përveç të tjerave, rritja e jetëgjatësisë, rënja e numrit martesave, dhe shtimi i divorcit, sepse ka rënë me 6% numri martesave në nivel kombëtar. Evropa është plakur me kohë, po dhe ne po pavarësisht se qëndrojmë mbi. Europa e ka sot moshën mesatare 42 vjeç, ne kemi 37, po e kemi pasur 27 vjeç në vitin 1990. Kemi pasur në vitin 1960 6.2 fëmijë për grua, kemi tani 1.3 fëmijë për grua. Me 2.3 erdhëm në 90-ën, 1.3, pra nuk kemi as zëvendësimi biologjik të familjes. Dhe një nga arsyet është që ka rënë numri martesave. Rënja e numrit martesave ka shumë arsye. Padyshim, liberalizimi i seksualitetit është një nga arsyet dhe ne duhet ta pranojmë, sepse në kohën time ishte i vetmi institucioni jetës seksuale. Në kohën, po, ti qeshur, e mendon që mendosa dramatike është, që duhet martohesh për të pasur marrëdhënie, po kjo është e vërtetë. Në masën, absolutisht. Për ta rikthyer dhe një... Se si besoni juve këto gjërat e... Jo, i besojnë patjetër. Jo, duke u referuar paksa edhe grafikut, në zonat në cilat kishte një numër më të lartë të martesave, po ta vësh re janë zonat të cilat janë shumë të lidhura me familjen, por edhe tradicionale. Ajo që familjare janë të forta. Që prindrit e kanë shumë merak që vajza nëse shkon në një moshë të caktuar, nuk e kanë këtë shqetësim për djalin aq shumë se sa për vajzën, kur shkon në një moshë të caktuar dhe nuk është martuar. Dhe këto janë pak a shumë rrethet të cilat e kanë të rëndësishme që vajza të martohet. Dhe pa dashur paragjykojnë ndoshta vazhdojnë edhe të jenë aktuale edhe njohjet përmes familjeve apo ato që dikur quheshin blestëri, sot nuk e di si mund të quhen. Po të gjitha format janë të tërthorta. Në rrethet e vogla në përgjithësi. Pra, sasia dhe cilësia e martesës, sa të lumtur janë njerëzit, se kjo është shumë e rëndësishme ta themi. Ne dim shumë martesa që rrinë se duhet, ose rrinë se nuk ndahen për opinionin. Prandaj ne duhet diskutojmë sot, pra, edhe duhet të diskutojmë për të rinj, për shikues, për të gjithë ata që na ndjekin, një ndër problematikat më të mëdha. Pra, nëse nuk është shpëtim për një jetë më të mirë apo më të bukur, nëse ti nuk hyn aty me idenë për të përmbushur veten tënde, sepse është diçka që ti je gati dhe është diçka që ti e do. Nëse është diçka që e do familja, e do rrethi, sepse kështu duhet, se po shkove ti në një martesë, aty do të ndryshoj krejt për mirë jeta jote, kjo ka një ekuacion midis shëndetit martesës dhe shëndetit shoqërisë dhe duhet ta theksojmë këtë gjë shkurt. Vërtet martesa është institucioni i jetës private dhe është një vendim individual që e merr ti dhe në fundit s'ka të ndryj as shteti, nuk cakton as kryeministri këto marrësh grua, as qeveria, as policia, ç'është e vërteta. Po atmosfera e përgjithshme e një shturje totale, mungesa e piketave të orientimit social ndikon në këtë pikë. Dhe të rinjtë e sotshëm duke qenë të çorientuar, janë të çorientuar edhe në lidhjet individuale dhe bëjnë lidhje të gabuara. Janë të çorientuar edhe në pritshmëritë e tyre, pra, përcaktojnë totalisht pritshmëritë të tjera dhe përballen me një realitet tërësisht tjetër. Ka një pikë referimi, nuk identifikohen dot me marrëdhëniet e prindërve apo të gjyshërve, dhe në të njëjtën kohë nuk dinë të orientohen në të ardhmen e tyre çfarë ato dëshirojnë. E kështu që kriza ekzistenciale, identiteti femëror dhe mashkullor, domosdoshmërisht na bën që ne të shkojmë drejt një marrëdhënie që nuk arrim do të identifikohemi.
Nëse ne jemi të qartë dhe nuk ecim me fantazia apo imagjinata ose idealizojmë personin tjetër, është më thjesht për nga ana tjetër që të kuptohet nëse unë mund ta realizoj bashkë me ty këtë marrëdhënie. Le të japim disa tipsa të shkurtër që ne kemi përgatitur, edhe për të komentuar së bashku, po ndoshta edhe për ta përmbyllur këtë bisedë pikërisht me disa këshilla të vogla që çdo çift mund t'i ketë parasysh për të pasur një marrëdhënie në çift afatgjat edhe të shëndetshme. Atëherë, shohim të parin, fokusohuni tek pikat e forta të njëri tjetrit. Do t'i lexojmë me rresh një pas tjetrit, vazhdojmë me tjetrën, mos prit që partneri të kompletoj, pra kështu që mundohu të kesh vetë kompletuar dhe më pas partneri është një bashkëthar në rrugtimin tënd. Argëtohuni së bashku, pra kaloni kohë të bukur së bashku, impenjohuni, investoni në këtë drejtim. Nuk kanë kohë dhe kjo sjell më pas krizat dhe divorcet. Pikërisht që ndërhyn detyrimisht në marrëdhënie. Tërhiquni nga bashkëshorti juaj, pra gjithmonë fokusoni tek gjërat që të ka pëlqyer te bashkëshorti ose ai ka pëlqyer tek ty, që në fillim dhe mos i neglizhoni këto elemente, apo është ajo që profesori po thoshte në fillim që duken si gjëra të vogla dhe të parëndësishme, por janë të rëndësishme për t'i kushtuar vëmendje në mënyrë që të mbahet pasioni gjallë apo jo gjithkohës në çift. Edhe çiftet më të lumtura debatojnë. Pra le të debatojmë, le të flasim, sa më shumë flasim aq më mirë. Por fokusohemi tek unë, çfarë më ndodh mua, çfarë vuaj unë, jo duke drejtuar gishtin nga ana tjetër, sepse kjo shpeshherë krijon probleme në komunikim. Fakti që unë flas për tjetrin dhe jo për veten time. Unë mund të marr shembullin tim personal, se ndoshta bëjmë më të besueshëm kur flasim për publikun. Unë shokun më të mirë kam bashkëshortin tim, më mbështet shumë në udhëtimin tim. Ne jemi kudo bashkë, jo se e kontrollojmë njëri tjetrin. Kemi dëshirë të jemi bashkë. Ne kemi shumë dëshirë të jemi bashkë. Kalojmë shumë kohë bashkë. Na lidhin shumë punët bashkë, na lidhin shumë gjërat bashkë, dhe kjo nuk ka të bëjë me kontrollin, po kjo ka të bëjë me dëshirën. Kujdes me këtë bashkë shumë, se është sindromi ngjitjes, edhe ai s'është mirë. Unë dua ta marr dhe dua të them, a ka debate? Patjetër, edhe në marrëdhënien ton ka patur momente të vështira, ku ne të dy së bashku i kemi kaluar, duke marrë raste qoftë shëndetësore nga ana e partnerit tim, të cilin po themi për një periudhë të gjatë që të rejat sot nuk e kanë shumë në koncept. Babai i partnerit tim, bashkëshortit tim, ka patur probleme të mëdha shëndetësore dhe unë jam gjendur jo vetëm pranë, por jam gjendur domethënë pranë bashkëshortit dhe babait të bashkëshortit, duke i zëvendësuar ndoshta edhe vajzën, jo vetëm thjesht nusën. Prandaj unë mendoj që një marrëdhënie duhet të japim shumë të dyja palët, atë që thatë ju, në mënyrë që të jetë një marrëdhënie e shëndetshme, në mënyrë që ne t'ju japim modelin sa më të mirë fëmijëve, shoqërisë dhe kushdo që na rrethon. Jo vetëm të pretendojmë, po edhe t'japim. Edhe diçka, kam lexuar ditët e fundit, kam lexuar një studim britanik për situatën e martesës dhe divorcit në shoqërinë britanike, që po, edhe ka të bëjë dhe niveli arsimor i çifteve që bashkohen. Për shembull, e çuditshme, ata që janë me nivel arsimor dhe kulturor të përshtatshëm kanë një divorc në 3 martesa. Ata që vinë nga familje jo etike, ose të shturura shqip, niveli divorcit e këta është shumë i madh. Pra stofi edukativ i familjes, burimi nga i cili shumë i rëndësishëm për martesën. Ne quajmë traumë trebreznore, duam s'duam, e transmetojmë dhimbjen, e transmetojmë dashurinë dhe të kundërt dhe urrejtjen. Brunilda, një këshill ti si mama e re, si bashkëshorte e re. Unë mendoj që martesa duhet bëhet në qoftë se vërtet ti e sheh personin si shokun tënd më të mirë edhe të kalosh kohë cilësore, edhe nëse koha fizike nuk është se jemi në punëra, intensiteti i lartë jetës e gjithçka tjetër, por ajo pak kohë që është, nëse ndahet me dashuri dhe ndan gjithçka pa prapamendime, pa elemente të fshehura, është një marrëdhënie që funksionon. Të investohet në kohë, pra të kalohet kohë me partnerin, të jetë një kohë cilësore, një komunikim efektiv, por edhe diku po lexoja që edhe luani, domethënë mos e humbisni atë sensin e lojës edhe në raportin në çift. Të ndiqni pasionet tuaja, ato pasione që ju kanë pëlqyer gjithmonë, hobit tuaja, mos i anashkaloni, mos i lini pasdore, madje ushqini akoma më shumë edhe gjatë martesës për të plotësuar, për të kompletuar veten tuaj fillimisht dhe më pas edhe për të qenë një partner i duhur dhe përshtatshëm dhe për partnerin. Nuk është fundi i botës, por ndoshta aty mund të jetë një pikë shumë e mirë për të nisur një marrëdhënie edhe më mirë, edhe më shumë. Ju falenderoj që ishit këtu, ishte bisedë shumë e këndshme, duhet ta mbyll. Besoj që edhe marrim këshilla nga gjithë këto biseda dhe shumë çifte që ndoshta në këtë moment kishin pikërisht nevojë për këtë lloj bisede, jam e sigurt që kanë gjetur këtu atë konsulencën e tyre, terapinë e tyre në këtë moment. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Ne kemi publicitet, takohemi pas pak.